Ju përshëndes të gjithëve nderuar zonja dhe zotrinj, ju uroj mirëseardhje në ABC News, në Byro Politike. Pandemia e COVID-19 padyshim që do të jetë në fokus edhe për mbrëmjen e sotme, do të kemi një alternim ndryshe. Do të kemi në lidhje të drejtë për drejtë zëvendës ministren e shëndetësisë zonjën Mira Rakacolli, në studio kam ekspertin. Përshëndetje, mirëmbrëma zonja Rakacolli. Mirëmbrëma. Në studio kam ekspertin e shëndetit publik, zotin Erjon Dasho, mirëmbrëma, mirë se ke ardhur, zoti Dasho. Ndërkohë që do të kemë tre lidhje të drejtë për drejta, më pas do të kemë profesor Kita Salabandën nga Madridi, nga Spanja, do të kemë Elson Gjonin nga Milano, në Itali, do të kemë Ailda Nikën nga Chicago në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Po do të nisë me njerë me zonjë Rakacolli. Zonjë Rakacolli, duket se jemi në shifra që flasin për një situatë pozitive të pandemisë së koronavirusit, ose më saktë e quajmë epidemi, sepse flasin për Shqipërinë, për vendin tonë, jemi me 832 raste pozitive në total, që prej nisjes së kësaj epidemie, ndërkohë që janë vetëm 206 të smurt aktiv, pjesa tjetër 595 janë të shëruar plotësisht. Mund të themi me plot gojën se jemi në fundin e epidemisë së koronavirusit për Shqipërinë? Jo, Juli, unë do doja shumë që të kisha një përgjigje pozitive dhe të thosha po. Po, më rrisni pak audion në studio, lutem, po. Po, unë do doja shumë që të thosha po, jemi në mbarim të epidemis, po, në fakt, akoma kjo nuk është e vërtet, ne mund të themi me bindje që jemi në një kontrol shumë të mirë të epidemis dhe që duhet të vazhdojmë të ndjekim me kaq vëmendje dhe të përshtatemi në dinamikën e saj ashtu si që jemi përshtatur deri tani. Pra, ne mund të jemi me siguri që është e kontrolluar, po që është në fund, akoma fatkeqësisht nuk e themi dot. Të nuk e themi dot. Shumë ekspert, shumë mjek në botë kanë dalë në konkluzionin që virusi ka humbur fuqinë e tij. Urgjencat në spitalet që kanë qenë të tej mbushura, qoftë në Itali, qoftë në Francë, në Spanjë, por edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë filluar të marrin frymëlirisht, ka pavione madje edhe që po mbyllen, ka shumë raste të prekurish, por që nuk janë më në rëndësinë e sëmundje si kurse ka qënë deri për para tre javësh. Mund të thuhet e njëta gjë dhe për Shqiprim, pra raset e reja janë, le themi, disi më të lehtësuara në sëmundshmërinë e tyre? Po, Juli, edhe ekspertët tanë kanë vënë re këtë gjë, dhe natyrisht edhe numrat e kanë treguar këtë gjë, e kanë treguar këtë gjë edhe numrat e të prekurve të rinë që kanë qënë, por edhe gjëndja e të sëmurve që janë të shtruar në për spitale. Pra, është një gjë që është vënë re edhe nga ekspertët tanë, por se ku është shkaku, akoma kjo mbetet një gjë për të zbuluar në vazhdimësi. Çfarë ndodh aktualisht me krujën, zonja Rakacolli, që ishte një lloj bombe që na plasi në duar në një moment kur dukej se situata ishte drejt qetësimit? Rasti krujës ishte tamam ai rasti që tregon që nëse nuk zbatohen si duhet rregullat e rekomanduara, pra respektimi i distancimit fizike dhe social, masat si duhet higjeno-sanitare, dhe do të kishim një përmasë të tillë, jo vetëm në Kruj, por edhe në shumë vëndet të tjera të vëndit. Por nga nga tjetër, Kruja të regoj edhe këtë, që në sajt të disa shumë raste u zbulua në sajt të një hetimi shumë të hollësishëm epidemiologjik që bë edhe që po bëhet. Pra, nuk të regoj vetëm anën që çfarë do të kishte ndodhur nëse nuk do të ishin zbatuar siç duhet masat këto, po të regoj dhe këtë që sa mirë mundet që të arrim ta sistemin shëndetësor arriti që ta kontrolloj dhe që po vazhdon ta kontrolloj duke bërë vazhdimisht testime dhe përveç testimeve në raste të dyshuar dhe në kontaktet duke bërë edhe depistime për të parë se si është situata. Po bëhet depistime në Kruj? Po, dhe po bëhet. Kjo ndodh vetëm në Kruj? Aktualisht? Jo, kjo nuk ndodh vetëm në Kruj, kjo ndodh aty ku epidemiologët shohin që është e nevojshme të bëhet, sidomos në këtë fazën e rihapjes, sepse faza e rihapjes, kjo faza që po ndodh tani, është një fazë shumë delikate dhe është një fazë që do të arritë jetë e suksesshme, ashtu si faza e parë, vetëm nëse do të ketë një surveillancë akoma më të shtuar. Pra, përveç atyre rasteve që janë të dyshuara, që kanë shenja sëmundje, raste kontakte të shikohen, edhe raste që probabilisht duke ndryshuar atë sjelljen sociale, të jenë edhe ata të dyshuar për të mundur për ta kapur sëmundjen. Pra, kjo fazë shoqërohet me një surveillancë më të thelluar se sa ka qenë faza e parë. Është folur, është deklaruar në fakt, jo thjesht është folur për fillimin e testimeve serologjike
në radhët e stafeve mjekësore, në radhët e policisë, pra të njerëzve që janë më të ekspozuar ndaj rrezikut normalisht. Ndoshta nuk e keni shifrën, po afërsisht sa janë kryer të tilla? Atëherë, Juli, problemi testimeve serologjike është një problem që me siguri edhe është diskutuar shumë, dhe është një problem mjaft i diskutueshëm edhe mjaft i debatueshëm kudo në botë. Sepse serologjia tregon që, siç e dimë të gjithë, tregon që sa ka qenë në kontakt popullsia me sëmundjen. Dhe që ta zbulosh tamam këtë, që kjo është një gjë shumë e rëndësishme, sepse nëse ti e di që ke zhvilluar antitrupa, je më i mbrojtur krahas sëmundjes. Dhe nëse ti e di që nuk i ke ato antitrupa, ti duhet rruhesh akoma më tepër. Megjithatë, edhe ky është një proces i debatueshëm, sepse edhe nëse i ke antitrupat, akoma nuk dihet nëse ato vërtet kanë lënë imunizim, sepse jemi akoma herët, virusi akoma po studiohet, ashtu si po studiohet edhe imuniteti që lë ky virus, por nga ana tjetër është shumë i rëndësishëm testi që përdoret. Sa i besueshëm do të jetë testi që do na japi ne këtë rezultat që është kaq shumë i rëndësishëm. Deri më tani, çfarë rezultate është ka pasur? Dhe ne prandaj po e zgjas pak përgjigjen e plot për ta shpjeguar se si është kjo gjë. Dhe të mos harë, nëse ne do t'japim rezultat që tani e kemi kaq dhe e marrim një përgjegjësi për para individit, duhet ta kemi shumë të sigurt që testi është testi i dur për ta dhënë këtë përgjigje. Bota e ka zhvilluar shumë shpejt të test, sepse kur dalin testet të tilla, ato janë shumë mirë të testuara në grupe të gjëra, gjë që akoma nuk ka ndodhur në botë. Prandaj gjithmonë është e këshillueshme që kur merre testi, shifet ajo treguesët që quhen sensibilitet dhe specificitet i testit, që tregojnë se sa i besueshëm është ai, por këshillohet në gjithë botën që ky test, përpara se të bërtë në popullsi, të testohet te grupet e njerëzve që janë të sigurt që kanë kaluar smundjen, për të përcaktuar këto indikator që unë thash. Dhe ne pavarësisht stafet mjekësore zonjara ka thonë e keni aplikuar? Po, gjëja e parë që po bëjmë, ne kemi marrë gjakat për stafet mjekësore sepse janë ato që kanë qenë më shumë në kontakt me personat e smur, por jemi akoma në procesin që dojmë përfundojmë shumë shpejt të validimit të testit, pra të bërjes të pari se sa i sigurt është ky test tek ata persona të cilët dihet që kanë kaluar smundjen, pra tek kampioni i parë që po bëhet dhe që rezultatet e tij do të jepen shumë shpejt brenda këtyre 2 ditëve. Dhe pastaj zonjara ka thonë do të themi rezultatet e asaj mase që janë bërë testime tek personeli shëndetësor, mjek infermier dhe sanitar të spitalit të sëmundjeve infektive, janë marrë gjakrat nga spitali Shef Qendroqi dhe ka një plan mirë të përcaktuar se si do të vazhdoj pastaj në të gjithë struktura shëndetësore dhe në strukturat e policisë së shtetit dhe të atyre strukturave të shërbimeve që kanë qenë më tepër në kontakt. Për aq sa keni marrë përgjigjet? Për aq sa keni marrë përgjigjet nga spitali infektiv, për shumë, nga stafi aty? Cila është situata? U thash, përgjigjet nuk do të interpretohen pa dalë validimi i testit. Nuk do të interpretohen sepse janë përgjigje shumë të përgjegjshme. Pra nëse unë do them nesër që unë e kam kaluar smundjen, kam qenë në kontakt, do të kem shumë të sigurt që ai testi me të cilën është bërë analiza ime të jetë i besueshëm, sepse ose më saktë sa i besueshëm është, sepse teste 100% të besueshme nuk ka kudo në botë. Pra unë do ta di me saktësi sa %% është besueshmëria e këtij testi. Lloji i testit serologjik që po përdorni ju aktualisht, ku po përdoret tjetër? Pra është testi i cili po përdoret në vendet e Bashkimit Amerikan, Europian, Amerikë? Po, ai është një test i cili ka shenjën CE, pra që është shenja e certifikimit në Europë dhe më gjerë. E kuptova. Zonja Rakacolli, Franca tashmë e ka konfirmuar që rastin e parë me koronavirus e ka patur që në muajin 10-or. Pra, përpara se Kina ta zyrtarizonte shpërthimin e epidemisë, që në mos qofsha gabuar e ka zyrtarizuar në datën 31-10-or. Italia gjithashtu ka profesor të ndryshëm që thonë po, ne i kemi patur këto raste që në janar. Spanja po ashtu, në Shtetet Bashkuara të Amerikës po ashtu diskutohet një gjë e tillë. A ka ardhur koha që të bëhet një studim i mirëfillt dhe të dimë realisht kur ka qarkulluar koronavirusin në Shqipëri? Juli,
Ne kemi mësuar shumë për virusin gjatë kësaj kohë, pra ka qënë krejt tjetër dituria për virusin në dhjetor dhe krejt tjetër dituria për virusin dhe për pasojat që jep a i sot. Dhe naturisht këto gjëra kanë dal nga ato që nga specialistët që juve përmendët kanë dal tani, mbasi ata kanë mësuar shumë gjëra për virusin, kanë mësuar shumë forma të shfaqjes të dëmtimeve që bën ky virus dhe që ju janë kthyer atyre sëmundjeve. Ne kemi qenë gjithmonë të kujdesshëm dhe që kur filloi epidemia kemi qenë të kujdesshëm për të munduar me aq sa ishin njohurit atëherë për të kapur rastet. Dhe në fakt janë bërë mjaft testime me PCR-in, pra me analiza ose më saktë me tamponin, janë bërë mjaft testime përpara se të dilte rasti i parë pozitiv, rasti konfirmuar, të cilat kishin rezultuar negative. A ka ardhur koha që ne të rikthehemi mbasi kemi mësuar shumë më tepër për virusin dhe të kujtohemi të themi shikose, raste të tilla un kam parë edhe më përpara, përpara se vërtet të dilte rasti i parë, por në atë kohë nuk na ka shkuar mendja. Kjo është një çështje ekspertësh të profesionit, që unë pavarësisht se jam mjekë, nuk jam në atë fushë dhe nuk më pëlqen që të prononcojmë për këto. Kjo është çështje ekspertësh dhe ne jemi të hapur dhe do të jetë shumë mirë që ekspertët që i kanë vënë re këto gjëra të japin eksperiencën e tyre dhe patjetër që do vlerësojnë situata sepse janë të rëndësishme. Sa i takon situatës në Burgje, sepse ka patur shumë jehon identifikimi i të burgosurve me koronavirus, duke se ka një munges transparentës dhe janë institucionet vuajtjes së dënimit me masivitet, me kushte që normalisht nuk janë si institucionet e tjera apo si banesat tona, çfarë ndos aktualisht? Sa të burgosur ka të prekur me koronavirus zonja Rakacoli? Si po veproni ju me këta? Janë disa të burgosur të prekur, të cilët janë komplet në një kujdes të mirë fill shëndetësor dhe po ndjekin sepse shumica e tyre janë asimptomatik, pra ju ne dim të gjithë dhe ata janë gjetur si rezultat jo i shonjave klinike që kanë paraqitur shumicat, por rezultati jetimeve epidemiologike nga kontakte që janë parë me persona që janë zbuluar, që kanë pasur kontakt me këta persona që kanë qënë nga jashtë, janë në gjëndje shumë të mirë dhe normalisht për ata bëhet ajo mas që bëhet edhe për pjesën tjetër të qytetarve, do me tënë masa e izolimit edhe e asistencës së dedikuar mjekësore për ata. Në kuptoj, për t'ju rikthyer edhe njerë testeve serologjike, unë u pyeta pak më parë, thatë që kanë logo në vendeve që përdoren të medikamenteve apo testeve që përdoren në vendet e bashkimit Europian. Sa kemi në dispozicion aktualisht e para dhe e dyta, qëfar prodhimi? Unë u thash ato kanë siglën e SIS, janë do me thonë testet të zgjedhura dhe të para nga ekspertët tanë të pranuar dhe të përzgjedhura nga ekspertët tanë mikrobiolog, të cilët kanë shprehur duke parë karakteristikat e testit edhe duke parë siglat e tyre kanë menduar që duhet jenë të suksesshme, do me thonë duhet jenë prandaj dhe ne po përpiqemi që ti validojmë dhe të kemi dhe neve eksperiencën tonë. Numri i tyre, do me thonë, ne do të kemi, nëse do të ketë të testet, do të jenë të suksesshme si mendojmë që do jemi, do ketë vazhdimisht furnizim për këto, sepse do ta mendojmë një program të gjerë për të parë gjendjen e imunizimit të popullsisë nga kjo që të dimë se si do të sillemi me këtë sëmundje në vazhdimësi. Zonja Rakacoli, ju falenderoj. Faleminderit për këtë lidhje drejt për drejt, faleminderit për këtë bisedë këtu në Byro Politike. Në ABC News ishte Mira Rakacoli, zëvendës ministre e shëndetësisë. Ndërkohë që rikthehem me ekspertin e shëndetit publik, me zotin Erion Dasho në studio, do të kemi pas pak edhe profesor Kita Salabandon, drejt për së drejti nga Madridi, nga Spanja. Zoti Dasho, po bisedonim për para se të hynim në emision dhe më folët për një studim ose më sakt një zbulim të fundit që shkenca e mjekësisë jep në ditët e sotme për forcën e vërtet dhe për peshën e vërtet të koronavirusit. Për çfarë bëhet fjalë? Pra, studimet që përmendi dhe doktoresha pak më parë, janë studimet të cilat bota i ka aplikuar në shkallë të gjerë. Të them të drejtën, më vjen çudi që ne bëjmë validime në Shqipëri, sepse unë nuk besoj se ne kemi kapacitetin për t'i validuar ato teste. Teste duhet vinë të validuara nga prodhusi dhe këtë validim pasaj e konfirmon organizata botërore shëndetësisë apo organizata shumë që kanë kapacitete më të forta se ne. Me gjitha të, ndoshta është vendosur kështu dhe në Shqipëri. Nuk i ven shifra praktës, nuk kam të drejti para gjukaj. Nuk javim do të shifra, tha, se s'kemi siguri për testin. Për mua, grupi ekspertve duhet shoh prodhimin, të shoh janë me qindra teste,
të cilat dalohen nga parametrat që i vendos prodhusi, dhe të zgjedhin një test që tjeti besushëm me një sensitivitet dhe specificitet sa më të lartë. Këto ka filluar prej kosh të zhvillojnë vendet serioze. Në New York, sa po ka përfunduar një testim me një kampion të rastësishëm prej 3.000 banorësh, që është mëse i mjaftushëm, dhe ka konstatuar se vdekshmëria ndaj prej virusit SARS-CoV-2 është në shifrat 0.26%. Si përkthehet kjo në terma konkret? Në qoftë se 1.000 persona sëmuren nga SARS-CoV-2-shi, reziku i vdekshmëris është 4-5 për i tyre. Pra 4-5 për i 1.000. Si që ndronë kjo shifrë ose kjo përqindje? Kjo po të krasohet për shemu me gripin, gripi sezonal, kur shfaqet në format atipike, e ka 2 për 1.000. Pra bëjmë fjalë që kjo gjetje e studiuesve në New York, për mendimin tim, ndryshon rënjësisht konceptin tonë mbi sëmundjen. Pra, një sëmundje e cila nuk ka më atë vdekshmërinë e frikshme që mendoi në fillim dhe që me të cilën nuk bën dhe për llogaritjet e para, por është një vdekshmëri që është 2-4 herë më e lartë se ajo e gripit sezonal. Pra, unë mendoj se pas, në qoftë se ky studim do të konfirmohet edhe nga studime të tjerë, atëherë pa diskutim do të kemi një ndryshim rënjësor në parafrimin ton ndaj epidemisë COVID-19. Pra nuk kemi më nevojë që të kalojmë në ekstrem, pra do të vazhdoj të kemi një mbrojtje të arsyeshme, si që kemi edhe ndaj epidemive të gripit zakonshëm, do të vazhdojmë të ruajmë dhe të mbrojmë kategorit vulnerabël, që është personeli mjekësor, që janë personat me moshën mbi 65 vjeç dhe që janë personat e prekur nga sëmundjet caktuara kronike, por populata e përgjithshme mund t'i kthehet jetës normale. Natyrisht, e them edhe njerëz, ky është vetëm studimi i parë, ne në Shqip themi atë shprehjen e famshme me një lule nuk vjen behari, por unë duke parë edhe pa konturin e përgjithshëm, Gjermania vendos një relaksim tepër të madh masash sot. Pas një jave fillon Bundesliga. Dhe vendet e tjera po e ndjekin, kanë filluar shkollat të hapen në shumë vendet të bashkimit evropian. Pra e gjithë kjo atmosfere përgjithshme dhe të gjithë këto të dhëna që vinë nga studimet, flasin se ai koncepti parë që ne kishim për SARS-CoV-2-shin dhe për COVID-19-ën ka rënë dhe është zvendësuar me konceptin e një sëmundje e cila nuk është luftë, nuk është, ju e dini se kemi biseduar edhe herë të tjera në studion tuaj, nuk është një sëmundje, nuk është një fenomen frikësueshëm për njerëzit, por është një sëmundje e cila duhet trajtuar me përgjegjësi, pasi gripin e nuk e vlefsojmë asnjëherë, ne jemi mësuar të themi jemi me grip, po gripi është një sëmundje serioze, pra fakti që kemi të bëjmë me një sëmundje që ka vdekshmëri 2 ose 3 herë më të lartë se gripi, tregon që është një sëmundje dhe kjo që kërkon vëmendje, por në fund të fundit është një sëmundje do trajtuar nga personeli mjekësor, duhet që të publiku të vazhdimisht të kërkojmë që tjetë i përgjeshëm për të mbrojtur veten dhe ne të mbrojmë natyrisht në mënyrë të veçantë kategorit vulnerabël që përmenda më lartë. Duket si kur nga i virusi i pabes dhe dinak që u konsiderua momentin e parë, koronavirusi po thoni një farë mënyre po i zbaton gjitha regullat. Që do të thot ka kryuar imunitet të kënjërzit, se kjo është vërtetuar tashmë, që do thot me ngritjen e temperaturave duket se është dopsuar shumë, ka humbur rezistencë, sepse edhe këtë e thonë mjekët që kanë kaluar me qindra e qindra pacientë, flasë për Italinë, për Shtetet e Bashkuarat Amerikës dhe për të tjerët. Realisht mund të themi me plot gojën sot se nuk do të ketë një val të dytë të koronavirusit? Të këti koronavirus, se ne e kemi shkurt koronavirus, po kjo është koronavirus i ri. Le t'indajmë pak gjerat, zonja Gjokazi. Pra, ideja është që ky virus është ende një virus i ri. Populata njërzore nuk ka imunitet ende dhe këti virusi. New Yorku, ku ka ndodhur gjitha jo, letë themi, një përhapje jash zakonshme epidemis, ka arritur një shkall imunizimi prej 22-25%. Pra, Suedia, e cila ka pati një politikë shumë të hapur, mendohet se mund të jetë tek 30-40%, që mendohet se atje akoma nuk janë bërë studimet. Pra, ne në Shqipëri do të kemi një shkallë shumë të ullët të imunizimi, se ne morëm masa ekstreme. Pra, virusi do të qarkulloj për sëri në populatën shqiptare. Nuk mund të themi se virusi nuk do të rikthehet, por sot po ndryshon konceptin për virusin.
Ju e dini, sepse ne kemi biseduar dhe herë të tjera, thash që këtu në Shqipëri është përdorur ai termi terminologjia luftarake. Jemi në luft, virusin e kemi quajtur bomb, personat që e sëmuri kemi quajtur gabimisht kamikaz. Da se arrujnë pak të pra, një qasë, është... sepse më shkruan zonja Rakacolli, se ne ndërprem lidhje në fakt, po më sjaron që testet e shpejta të marra në Spanjë dhe në disa vendet të tjera me gjithë shenjën CE, janë kthyer sepse kanë dalë jo sipas asaj që shkruante testi i përzgjedhur, prandaj validohen edhe në vendin që i merr dhe i aplikon ato. Pa diskutim. Atëherë un këtu e kam dhënë dhe shembullin se para një muaji ishte NHS-i britanik i cili miliona teste u detyrua të mos t'i përdorte sepse kishin besueshmëri të ulët. Dhe ne prandaj dhe themi që kemi një komitet ekspertësh, kemi dhe një task force, të cilët ajo shenja CE tani, unë nuk jam person që mere me biznes pa isi është mjekësore, por thjesht si mjek e di që shenja CE nuk mjafton. Shenja CE është një shenjë e cila meret relativisht let nga të gjithë prodhusit, dhe fakti që një produkt mjekësor ka stemën CE nuk do të thot asë një gjë sot në tregun mjekësor. Ajo që ka rëndësi është kur organizata të besueshme, si që është Organizata Botërore e Shëndetësisë, si që është CDC-a, pra si që është FDA në Amerikë, jo CDC, më falë, FDA në Amerikë, ato bëjnë validime jashtëzakonisht të tepër strikte, tepër precize, dhe ato nga në qoftë se sot qarkullojnë me qindra teste, ato thonë nga këto qindra teste të besueshëm janë realisht 1, 2, 3. Dhe ti shko, merë pikërisht ato testet e besueshme. Për shembull, unë edhe kabinetit të Ministrisë Shëndetësisë i kam dhënë disa rekomandime me disa teste shumë të besueshme që vinë nga organizata tepër prestigjioze. Për shembull, nuk duat përmend të emra, sepse mund të meret edhe si reklam, po është një kompani e cila i ka ofruar produktet e saj qeverisë e Emirateve të Bashkuara Arabe. Unë kam punuar 4 vjetë në Emirateve të Bashkuara Arabe dhe e ditë se qëfar kontroli strikt ka atje për produktet mjekësore që hynë në vend. Dhe në qofë se Emirateve të Bashkuara Arabe, apo Shtetet e Bashkuara të Amerikës, apo Gjermania, pranojnë një test, atëre ti... Do të që ka garanci. Ka garanci. Ose pak në garanci është me madhe se sa pjesa tjetër. Dhe në këto teste nuk bëhet më, më falë vetëm një sekundë, nuk bëhet më diskutimi të blejmë të lirin, por bëhet të blejmë testin me besueshmëri më të lartë dhe të vëmë kritere shumë strikte mbi referencat. Do t'i rikthem çështjes testeve, sepse kam Kita Salabandon, profesori kemi qenë disa herë në studio. Në lidhje të drejtë për drejtë nga Madridi. Profesor, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Jam me zotin Erjon Dasho ndërkohë në studio. Kemi rastisur fakt dhe herë tjetër të jeni një në studio dhe një në lidhje të drejtë për drejtë. E para si është situata në Spanjë? Përshëndetje, Erjon. Përshëndetje, Juli. Situata në Spanjë është më e favorshme, megjithëse sot kemi pasur një rritje të numrit atyre që kanë humbur jetën, por numri rasteve të reja kanë rënë në mënyrë drastike. Kemi vetëm 365 raste të reja, edhe po numri të vdekurve në total ka rritur gati 26.000, po situata shumë e favorshme, kemi shumë pak njerëz që na futen në repartet e reanimacionit, dhe ajo që është më e rëndësishme është që ata të smund që na vinë nëpër spitale nuk janë kaq rënd. Domethënë që virulenca e virusit ka rënë në mënyrë të dukshme dhe situata po shkon drejt normalizimit. Po me gjithatë në mënyrë të faktuar tashmë që e ka humbur rezistencën virusi? Jo rezistencën, ajo që ka humbur është virulencën, do të kapacitetin. Po e them më thjesht për të kuptuar. Po, por është atë kapacitetin për të ngjitur personave të tjerë, po me gjithë ato jo vetëm kjo gjë, po masat që u morën të izolimit, të higjienës, të distancimit personal, jo social, sepse fraze distancimit social që përdoret është një qikë si kur ndajmë shtresa shoqërisë me njërën tjetër, po këto masat të cilat janë të karantinës, të higjienës që u morën, i treguan efikacitetin total të tyre. Ndërko, profesor, për pare se të vazhdojmë e pjesën tjetër pyetjeve, më keni dërguar një grafik, mund të kemi regjia manzirë në splitar grafikun e profesor Salabandës, që bëm fjalë për mënyrën se si ka ecur pandemia në bot, apo jo? Mund të i shpjegoni? Jo,
këto janë tre variantet e ndryshme me cilët neve mendojmë, ose shumë studues mendojmë që do zhvillohet apo zhvillohet pandemia në botë. No? Në variantin e parë është që kemi pasur një pik të shpëndarjes të sëmundjes. Jo, sëmundja shkon do më të njërë është me brote të sëmundje që, do më të në kemi sëmundshmëri të lartë, sëmundshmëri të vogël, sëmundshmëri të lartë dhe sëmundshmëri të vogël. Ky është një variant i përhapjes të sëmurës i pandemisë. Varianti dytë është që kemi pasur një brote që ndodhi tani në muajin mars, por mendohet që në nëntor dhjetor të këtij viti do të kemi një shpërndarje akoma më të madhe të këtij virusi. Dhe varianti tretë ajo që ne po e quajmë vala e dytë ose që një pjesë e mjekëve konsiderojnë vala e dytë, Vale dytë, ndërsa varianti i tretë, që është i fundit, është që e kemi pasur shpërndarjen e virusit pandemin, dhe do shkoj me nivele të dobta, derisa të gjetet vaksina. Të treja këto variantet, që unë ju kam quar fotografin, janë në funksion të gjendjes së vaksinës dhe të tretamentit që po i bëhet, tretimin që po i bëhet COVID-19. Ja, tre variante. Po kjo është një gjë domethënë se e madhe domethënë sepse neve akoma nuk jemi të sigurt se si do të zhvillohet kjo sëmundje. Neve shkencarët, njerëzit epidemiologët, mikrobiologët që merren me studimin e kësaj e këtij virusi. Profesor Sallabanda, meqense është vërtetuar tashmë që krijon imunitet në trupin e njerëzit, afatgjatësinë nuk e dim se sa gjatë qëndron imuniteti, por e krijon. Ekziston mundësia, ose në gjykimin tuaj, në sa përqind është mundësia që populata të krijojë atë që konsiderohet imuniteti i tufës, dhe të mos kemi domosdoshmërinë e vaksinës për këtë virus? Në fakt kemi pasur të kundërtën. Neve nuk kemi pasur atë që quhet imunitetin e pritshëm. Në më të mendonim që të kishim rreth 20% të imunitetit të popullatës dhe të paktën këtu në Spanjë kemi rreth 5%. Do me thënë që Erioni mund të shpjegoj më mirë ose mikrobiologët mund të shpjegoj më mirë, por organizmi nuk ka reaguar në formë të mjaftushme që të krijojë imunitet. Dhe kjo për neve ka qënë është një fakt shumë i rëndësishëm që neve vendonim që në këtë dotitet të partë të epidemis do të kishim rreth 20% të forcave mbrojtëse të imunitetit dhe kemi vetëm 5%. Kjo të tregon që shumica popullatet është akoma e prekshme ndaj një vali të dytë të shpëndarjes e virusit. Nga çfarë keni mundur të shihni deri tani? Mund të thuhet se ishte karantina, izolimi, pra masat që morën, ato që thuan nga dalsimin e pandemisë ose në zbehjen të paktën në javën e fundit, apo vetë imuniteti njerëzve ka qenë i tillë që ka reaguar në mënyrë më të mirë kundrejt virusit? Shiko, unë jam klinicist, do më të unë jam observator i gjërave që ndodhin. Do më të nuk i putem studimit në bazë laboratorik të kushteve të zhvillimit të virusit dhe të asyur si që përditet organizmi. Po unë ju them me bindjen si klinicist, si mjek, që karantina, higjena, ishin elementët bazë që në ndimuam të ndalim ose të ulim intensitetin e virusit. Dhe një element tjetër gjithmonë e kam thënë, e kemi diskutuar dhe me Rionin, është fillimi i rritjes së temperaturës. Ky është një dhënë shumë e rëndësishme, ndoshta mund ta diskutojmë edhe më vonë, sepse janë bërë studime shumë të bukura mbi këtë fenomen, janë publikuar edhe në Lancet Microbiology, janë studime që kanë filluar që në Kinë, u bën në Madrid, janë studime që janë bërë në Brazil dhe është parë, për shembull, është parë diferenca e rezistencës të virusit në temperaturat të ndryshme. Dhe kemi parë për shembull që në 70 gradë virusi jeton vetëm 4 minuta. Në 37 gradë virusi jeton vetëm 4 ditë. Në 22 gradë jeton 14 ditë. Domethënë kemi parë një lidhje direkte midis rezistencës ose ekzistencës së virusit edhe temperaturave. Bires në Brazil është bërë një studim shumë interesant që kanë parë midis temperaturës 16.8 dhe 27.4 gradë. Për shembull, në çdo gradë që rritet temperatura, virulenca e virusit bie 4.8%. Të gjitha këto të dhëna pra, higjena, karantina, izolimi personal, distanca personale dhe rritet temperaturës kanë bërë të mundur që virusit të frenohet në mënyrë të dukshme, absolutisht të dukshme, të paktën në Spanjë edhe në vendet të tjera. Do me thënë, me qënë se në arritën temperaturat javën tjetër, mund të shkojnë deri në 27 gradë,
le të shpresojmë që Shqipëria do marrë frymëlirisht pas kësaj. Është një shprehje shumë e famshme që virusi nuk duron ekspozimin në diell. Është një shprehje shumë e famshme që ka dalë një nga ato artikull që është publikuar në Lancet, që virusi nuk e duron ekspozimin në diell. Është një dhënë shkencore. Ndërkohë, dua t'ju bëj një pyetje që do ta diskutojmë pas edhe me zotin Dashëm, mund ta diskutojmë edhe bashkë në fakt të tre në këto momente, po që e pyeta edhe zëvendësministren pak më parë, meqense tashmë është vërtetuar të paktën Franca e thot me gojën plot zyrtarisht që po rastin e parë kemi patur që në dhjetor. Dhe ka shumë vende të tjera që kanë dyshime të forta se mund të kenë patur raste në dhjetor, në janar, mund të besohet në këtë moment, profesor, se një pjesë e mirë e popullatës e ka kaluar koronavirusin dhe është e kotë që bota të vazhdoj të mbaj frymën, le të themi, sepse u bllokuar çdo gjë për javë të tëra. Problemi është që nuk kemi të dhëna shkencore. Shiko, e vetme edhe në shkencore që na vërteton që kemi kaluar infekcionin apo jo, janë studime serologjike. Ato testet e PCR që bëhen, të PCR-s që bëhen, janë teste të besueshme vetëm 48 orë. Ato nuk tregojnë që ti e ke, apo nuk e ke sëmundje në momentin aktual, po ka një vlerë vetëm 48 orë. Ato testet të cilët neve na vërtetojnë që e kemi kaluar dhe nga cila mund të bëjmë një art të shpërndarjes së virusit, janë teste serologjike. Prandaj është e rëndësishme dhe neve në Spanjë po bëjmë një studim serologjik të fuqishëm, duke filluar që me sistemi shëndetësor dhe në popullatën për të parë shpërndarjen dhe për të nxjerrë atë që quhet patentën ose pasaportën e virusit. Në qoftë se do të gjejmë pasaportën e virusit, në qoftë se do të bëjmë teste serologjike masive, do të kemi një kuadër të qartë që sa përqind e popullatës e ka pasur, kur e ka pasur, kur e ka filluar dhe si jemi në gjendën aktuale. Po, kishit një pyetje? Jo, këtu në Shqipëri, profesor, kanë janë disa kolegë tanët, ka qenë doktor Gjepa, ju do të mbani mend, kur keni qenë në Shqipëri, doktor Osmanaj, një mjek miri, brezitim, me të cilin ndoshta mund të keni patur student, të cilët kanë kaluar retrospektivisht dhe kanë parë imazhet e skanerave të kryer në muajin janar në pacient dhe kanë gjetur imazhe të cilat flasin dhe orientojnë për një imazh që është tipik për rast dhe për kuadrin radiologjik tek pacientët COVID që janë diagnostikuar më vonë dhe që janë vërtetuar dhe me testin PCR. Dhe natyrisht kanë hedhur hipotezën, pra shumë korekt, jo në sensin që ne e kemi identifikuar virusin, sepse duke qenë profesionist, doktor Osmanaj, një nga radiologët tanë më të mirë, dhe profesor Gjepa po ashtu njohë shumë i mirë anatomisë, nuk është se kanë thënë që ne e kemi zbuluar virusin, sepse nuk mund të thonë, por kanë thënë kemi gjetur një indicje të fuqishme që virusin mund të këtë qenë prezent që një janar. Gjithashtu, kjo përkon me një klinik. Në atë kohë, Shqipëria ka patur një viroz atipike shumë të fortë. Gjithashtu, janë bivendosur edhe rastet e Institutit Shëndetit Publik, ku në tamponët për influencë, për virus gripi, kanë gjetur shumë raste të papërcaktuar, pra një numër raste është dhe në 70% të papërcaktuar. Dhe duke kombinuar këto tre faktor, ata kanë thënë, ju lutem, sa më shpejt një studim serologjik i personave që ne kemi identifikuar retrospektivisht për të parë nëse ka ose jo pranita antitrupave. Unë do të thoja një nga inisiativat që unë e kam përshëndetur vetë, pavarësisht se këtu të gjithë jemi të ndërgjeshëm, që nuk është se është zbuluar virusi në janar, por të gjithë këto indicje janë indicje shumë të fuqishme që të shtynë mëtej komunitetin e mjekëve të laboratorit apo infekcionist, që të gjurmojnë, apo epidemiolog, që të gjurmojnë këto kontakte dhe të verifikojnë nëse virusi ka qenë prezent apo jo. Dhe kësa i shtohet, ju e dini që në Francë, për shembull, identifikuan retrospektivisht një rast një muaj për para se të ishte diagnostikuar. Pra, 24 janar është rasti parë në Francë, diagnostikuan një franco-algerian si të prekur nga SARS-CoV-2 që në 24 vjetor. Në kuadrë të kësaj kanë nxitur edhe në Shqipëri që të kryen këto teste. Unë e ndjek me shumë interes, unë i kam nxitur edhe profesor Gjepën dhe kolegu doktor Osmanaj, që ta ndjekin këtë si situatë, sepse verifikimi do të ishte me interes dhe shkencor dhe praktik. Shkencor sepse kontribojmë në këtë debat ndërkombëtar dhe praktik, sepse në qoftë se virusi ka qenë që në janar,
kuptohet që ka më shumë imunitet grupi, kuptohet që populata shqiptare ka reaguar mirë ndaj virusit dhe nuk do të kishte nevojë për ato masa restriktive. Pra një temë shumë interesante me këtë gjë. Se edhe në Spanjë ka patur apo jo profesor, keni patur raste që keni dyshuar se mund të ketë qenë herët apo jo? Shiko, duke filluar nga analiza që bëri Erioni, unë jam plotësisht dakord me analizën që bëri ai për situatën në Shqipëri, për rastet që është parë, është e mundur që të kemi pasur raste me COVID-19 në Shqipëri që në dhjetor, pa ato duhet të vetojmë me teste serologjike. Pa bërë teste serologjike, nuk mund të kemi një përgjigje të qartë se çfarë ka ndodhur me atë dëshmur. Imazhet radiologjike janë plotësisht të ngjashme ato që thonë juve, po janë imazhet radiologjike. Teste serologjike janë ato që do na vërtetojnë realisht si që bërë në Francë, si që përbëhet në Spajnë për ato që ka qenë apo jo COVID-19. Në Spajnë, rast i parë që është i njërë, është një rast në një Gjerman që ka vajtur një ishull të Gomerës, është një ishull Quet, është një ishull të Isla Kanaria, të ishull Kanaria, është një ishull shumë të bukur, atë janë Kanaria me një natyrerit shumë të madhe, ishe rast i parë që kemi njërë në Spajnë, dhe kemi dhe në pasaportën e COVID-19, ishe rast i ti turisti Gjerman që undodhë në muajin janar. Nuk kemi verifikim të rasteve të reja o rasteve që kemi pasur në muajin dhjetor ose më përpara në Spanjë ose raste të cilat janë dokumentuar ose janë raste të cilat na janë dhënë informacioni për ato raste që kanë ndodhur. Nuk kanë ndodhur në Spanjë. Rasti i parë që është parë në Spanjë është në janar që ishte një vetëm rast që u shërua në mënyrë shumë të shpejtë dhe nuk pati probleme. Që atëherë u zhvillua sëmundja, u prap sëmundja. Edhe një gjë tjetër dua të shtoj që rasti i Shqipërisë është një rast të ose Shqipërisë, Maqedonisë, Kosovës, është një rast atipik i zhvillimit të virusit. Sipas studimeve që janë bërë për shembull nga rastit nga pasaporta e virusit në Spanjë, Itali, në Francë dhe në Angli, dhe duke krahasuar me ata që janë bërë në Kinë, janë virulenca e virusit dhe agresiviteti i virusit që kemi pasur në këto vende ka qenë shumë më i madh se ajo që ka ndodhur në Kinë. Shqipëria dhe gjithë vendet e Evropës lindore për X, Z, Y rrethon që mund të jenë vaksinat e tuberkulozit, të gjitha këto, ka pasur një përgjigje ndaj virusit në mënyrë shumë të favorshme. Po për mua, jo vetëm ajo, unë me shumë respekt do të thosha që masat që u morën për karantinë në Shqipëri ishin shumë të vlefshme. Neve sot, shkencërisht, Erioni është më e njeftë njësoj si unë ose më mirë se unë, nuk kemi asnjë armë tjetër të fuqishme për të luftuar të virusin në qovë se nuk është karantina, higjena, distanca personale dhe mjetet mbrojtëse që është maska, doreza, të arje me solucione alkoholike. Nuk kemi asnjë mask tjetër sot për sot. Ndërkohësa i takon masave në Spanjë, qëfar për ndodhë, doktor? Po kanë filluar njërzit që qarkullojnë pak më lirëshëm, pra ka filluar ai lehtësimi? Po, edhe sot është bërë u aprovua në të dy javët e tjera të gjendjes alarmit që quhet në Spanjë, po që ditën e hënë në gati në 70% të Spanjë fillojnë nivelin 1, ishim në nivelin 0, fillojnë në nivelin 1 të lehtësimit të masave shtrënguese, do më thënë, jo vetëm që njerëzit do të kenë më të përgjithshmëri të dalin, po jemi të detyruar në gjitha ambjendet publike të mbaj maska, është e detyrim, është gjobites, me detyrim. Gjobite në qofë se nuk merë maska, në transportet publike, në gjithë ambjente publike duhet kesh maska. E dyta, kemi filluar në mënyrë graduale që të hapen baret, lokalet, njerëzit kanë filluar të dalin në rrugë, me oraret caktuar, dhe dal nga dal në mënyrë graduale, vendi ka filluar të hapet, sepse dëmi ekonomik që është bërë Spanjës është katastrofik, rreth 120 milion euro të humbura, naturisht që jeta e njerëzve është më rëndësishme, por dëmi ishte ekonomi katastrofik, duhet dini që Europa futet e gjitha në retencion, që quhet, me një ulje të GDP-s 8.4%, dhe Spanja do ta ketë rreth 9.2%. Kemi filluar me masa lehtësuese. Dhe vendet për shembull si ato Islat Kanarie, ishull Kanarie që ishin të parat që u prekën nga COVID-19, kanë filluar të planifikojnë hapjen e hoteleve. Dhe jo vetëm që kanë filluar të planifikojnë, do të filloj sezoni veror normalisht. Normalisht nuk është normaliteti ri, quhet këtu. Dhe më të nuk mund të jetë një normaliteti shkuar, është një normaliteti të ri, me masa kufizimi, çdo hotel duhet ketë atë pasaportën që është COVID-19 free, që nuk ka kushte do të meren masa, që njerëzit më zgrumullojnë në ambjente publike, tavolina të restorante shumë të ndara me peçiklas, është si quhet në Shqipëri. U miratua kjo ideja e ndarjes me... Po,
me xham ose me plastik umiratua, kështu do funksionoj domethënë. Kështu do funksionoj edhe në restorantet në Madrid, edhe në restorantet, por ato hotele për shembull në Kanarien kanë shumë shpejt do fillojnë të hapin hotelet për turist. Po kemi një problem që nuk kemi fluturime me avion, do të thënë që akoma nuk është hapur, nuk janë hapur linjat aerore. Po, për fluturime çfarë thuhet, profesor? Por mund të hapen ver? Mbas 15 qershorit, po. Mbas 15 qershorit mund të hapen. Diskutimi që është bërë në Bashkimin Evropian është që mbas 15 qershorit të hapen, tani do ta shohim si do të jenë brenda Komunitetit Evropian ose do të jetë nga Komuniteti Evropian me jashtë Komunitetit Evropian. Kjo ideja e Austrisë që çdo kush që blen biletën duhet paguajë edhe testin që t'ia bëjnë në aeroport atë testin e shpejt për të parë situatën, diskutohet në Spanjë apo? Jo, nuk diskutohet, kjo nuk është bërë akoma sepse austriakët e kanë bërë, por është një shumë e konsiderueshme 190 euro për të bërë atë testin, akoma nuk është bërë hë për hë. Nuk i kemi hapur udhëtimet, kemi udhëtime të brëndshme, kjo është vërtet që ka disa udhëtime të brëndshme, duhet të justifikosh se lëviz me avion dhe pse i ikën nga një qytet në tjetër, por udhëtimet të brëndshme bëhen me maskë, me doreza, në kushte normale, nuk i kërkohet të bëhet një studim para praka, si test për para së dyket në avion. Profesor, është e knajsi që kisha në këtë lidhjetë drejtë. Ju falenderit. Faleminderit. Përshëndetje profesor Kita, faleminderit. Faleminderit, uroj shëndet mirë. Faleminderit. Faleminderit, ishte profesor Kita Sallabanda në këtë lidhje të drejtë për drejtë nga Madridi. Përpara se t'i rikthejmë bisedës me zotin Dasho në studio, kalojmë në një hapësirë publicitare. Jemi rikthyer tashmë në studio, vazhdoj të jem me zotin Erion Dasho, ndërkohë që pas pak do të kemi në lidhje të drejtë për drejtë edhe doktor Elson Gjonin nga Milano në Itali për të parë situatën në Milano, por të mësuar gjithashtu edhe të rejat më të fundit. Ndërkohë që duhet t'i kthejmë, sepse shumë e rëndësishme kjo pjesa çfarë do të ndosë pas kësaj. Ka një mal me studime që bëhen aktualisht, një informacion të jashtëzakonshëm. Edhe profesor Sallabanda e përmendi pak më parë çështjen e ngritjes së temperaturave. U tha në momentin e parë, duke patur traditën e viruseve të tjera, që me ngritjen e temperaturave virusi me gjasë mund të dobësohet dhe mund të zhduket. Pastaj pati dyshime të tjera që jo, do të vazhdoj. Dhe pikpyetja më e madhe vazhdon të jetë pikërisht kjo, çfarë do të kemi këtë verë? Unë mendoj se dhe jam pas këtyre studimeve që referova dhe në pjesën e partë të bashkëbisedimit tonë, unë jam optimist se kjo verë do të na gjej komplet të hapur. Pra të gjitha këto masa që po përfliten dhe po fliten gjatë gjithë kësaj kohë, sidomos në qofë se dhe studimet serologjike në Gjermani, në Itali, në Francë, do të tregojnë të njëjtën rezultat, pra që virusi ka një vdekshmëri shumë të ullët se ajo që u mendua në fillim, ajo që quhet infection fatality rate, nuk e di si përkthehet në Shqip, është jo brenda personave të diagnostikuar që dimë ne sot. Për shembull, ne sot themi që në Shqipëri janë diagnostikuar 800, kanë vdekur 30. Pjestojmë 30 me 800 dhe na duket sikur vdekshmëria është shumë e lartë. Në fakt, ju edhe vetë e thatë që janë shumë persona në popullat që nuk janë diagnostikuar. Pra, sepse kanë qenë pas simptoma, kanë kaluar simptoma. Si grip zakonshëm. Po. Këta persona diagnostikojnë nëpërmjet testit serologjik, që ja tha dhe profesor Sallabanda, e kanë thënë dhe mjekë të tjerë. Pra, kur bëjmë në popullat studimin përfundimtar, sa veta kanë vdekur nga virusi, dhe sa është numri personave që e kanë kaluar virusin, kush me shenja, kush pa shenja, kush rend, kush në reanimacion, pra kur bëhet kjo llogaritje, në New York ka dalë 4 për 1, si që u thashon. Në qofë se do vërtetohet një gjë e tillë, tregon që infeksioni nga SARS-CoV-2 apo COVID-19 është një infeksion pak mirën se gripi atipik që ne shohim shpesh, fatkeqësisht. Pra kjo do të thotë që do të ndryshoj komplet për afrimin ton ndaj infekcionit në qofë se do të vërtetohet gjithmonë. Pra do të themi që masat nuk ka nevoj të kenë këtë restriksion që kanë patur deri tani, do të zbuten jashtëzakonisht dhe sidomos në kuadrin e verës, kur dihet që jo vetëm virusi e ulë virulencën, sepse shkatrohet, nuk është tamam ulje virulence, ta themi po të hymë në shkencë tamam, por virusi shkatrohet më lehtë në mjedis.
Pra, doli presidenti Trump para disa ditësh me një nga kryeshkencëtarët e një organizmi shumë prestigjioz amerikan, nuk më kujtohet, Departamenti i Mbrojtjes më duket. Fauci? Dhe, jo Fauci, Fauci është tek alergjia, po ky është tek Departamenti i Mbrojtjes, kryemjeku, se ata kanë kryemjeku do në Amerikë, kryemjeku ose kryeshkencëtari në Departamentin e Mbrojtjes dhe tregoi kohët e shkatrimit virusit. Ishin jashtëzakonisht nga temperaturat e verës, ishin pun minutash në mjedis. Pra do të thotë që në verë, në qofë se ne zbatojmë edhe minimalisht ato regullat që kemi folur deri tani, distancat, të higjienën dhe të gjitha, plazhi për shembull, për mendimin tim, unë uroj të jemi i drejt në këte, po unë të kem të drejt në këte që po them, por unë besoj se studimet që do vinë këto ditë, do të nëzirin që plajji... Beson që unë i detit në punë shumë mirë. Që plajji do të duhet të kryet pares të pas një loj kufizimi. Unë mendoj se vera duhet në shtidomos në mezdhe, në klimën mezdhetare, në të gjithë mezdheun, duhet tjetë totalisht e hapur, sepse edhe në qofë se përhapet virusi, do të kaloj më shpejt, sepse në verë imuniteti njerëzve forcohet, kjo dijet, si pasoj e ushqyërjes, ekspozimit dhe i djeli, vitaminës D dhe shumë të tjerave. Pra, në qofë se është 0.4, ajo që thamë, vdekshmëria, 0.4% vdekshmëria nga virusi, në verë mund të shkoj e neglizhushme. Atëherë, dhe kjo e neglizhushme, ne do të fokusohemi të tre kategori, Joli. Ky është parashikimi im dhe mendoj se kështu do të ndodhë. Pra, do të mbrojmë personelin mjekësor, sepse personelin mjekësor në Itali, për shembull, dhe në Kinë, u vërtetua që ishte grup shumë në risk, pasi është në kontakt të drejt për drejt me personat e infektuar. Do mbrojmë personat e moshuar, po jo do t'i mbrojmë me policë, ose me gjobë apo me burgë. Do t'i mbrojmë duke i edukuar, duke i thënë pensionistit që atë shëtitjen mos e bëjnë në darkë, kur është e gjithë, ku ka dalë gjithë Tirana jashtë, dhe ajri më ngarkuar, po bëjnë në mëngjes, 6-8, do t'i themi personit që ka një sëmundje kronike dhe që e ka të pa dominuar, hipertension, apo diabet, apo astëm bronkiale, do i themi dil në këtë fash orare, ku jemi imbrojtur. Mundohu të evitosh, deri sa të dali vaksina të gjitha këto, pra mundohu të evitosh të mbrosh vetën tënde, kurse personat që janë në moshë më të re, personat që janë të shëndetshëm, personat që nuk kryen profesione që i ekspozojnë dar të tjerve, përmendi profesor Salabanda avionët, në uthtimin me avion, unë shikoj shumë të rezikuar stewardesat, se sa uthtarët. Pra, profesionet që janë në risk, do t'i mbrojmë... Sepse është përvetuar intensitetin nga arkesa e virusit dhe bërmë të rëndgjënjën. Është te për t'ajo që t'i themi udhëtarit, paguan në biletën 100 euro, do paguash dhe testin 200 euro. Udhëtarit jepet një mask nga to që filtrojnë gati 97% virusin, që pufiten mirë. Profesionale, do më të një këto kirurgjika le dhe zakon. Ne flasim për maskat, mirë po nuk e kemi marë mundimin të edukojnë publikun që nuk është puna vetëm tek maska, puna është si e vendos maskan, sepse në qofë se hynë në një supermarket dhe e mban maskan me hundën jashtë, ti nuk e asë një loj mbrojtje. Në qofë se ti hynë dhe maska nuk pufitet me fytyrën, po ka hapsir, anash ose sipër, ajo maskë, mbrojtja e maskës ullet 4 fish, në qofë se maska nuk është e pufitur me fytyrën. Pra ajo maskë që në mbron normalisht 95%, në momenti që nuk është e pufitur, ajo të mbron 20%. Pra një mbrojtje që është arake. Një pisa me madhe njërës dhe asë maskat nuk përbajnë. Pra ideja është që në qofë se ne duam, ne mund t'i përmendimin tim, po të edukojmë të moshuarit, po të edukojmë personat e prekur nga sëmundje kronike, dhe po të pajisim e pajisje mbrojtëse personelin mjekësor, ne nuk kemi nevoj të kemi asë një loj maset tjetër restriktive. Pra në mund t'i këthemi jetës normale. Mirë, kemi lidhjet drejt për drejt doktor Elson Gjonin nga Milano. Në këto momente, doktor Gjoni, për shëndetje. Mirë mbroma. Doktor Gjoni, më dëgjon? Mirë mbroma. Mirë mbroma. Mirë mbroma, jemi në transmetim ndërko. Faleminderit që jeni në Byro Politike. E para, çfarë po ndodh në Itali, si paraqitet situata sot? Atëherë, në qofë se keni dëgjuar sot, është ditë e parë që sasia e pacientëve të shëruar nga virusi ja ka kaluar sasin e pacientëve që janë aktiv me virus, janë të infektuar nga virusi në këtë moment. Situata ka një përmisim të vazhdushëm, ka mbi dy javë që kemi një përmisim të vazhdushëm, si në spitale dhe në teritorë. Në spitale...
gjithë të reanimacionet të shtruarit, po vazhdimësisht, dhe në spitalet po këthe në normalitet që kishin më përpara, po shumë pacient po nxirren nga spitali. Për shumull në spitalin tonë që kur u dëgjuam herën e kaluar kishim 180 shtruar dhe 20 ishin në reanimacion. Në këtë moment në reanimacion, nga dy reanimacionet që kishim, një është mbyllur, ka mbetur vetëm 9 pacientë shtruar në reanimacion, dhe nga 5 reparte që ishin dedikuar komplet COVID-it, në këto moment janë mbyllur 3 reparte, kemi vetëm 2 përshtrime. Kam filluar të kthehen pacientët në urgent, pacientët normal, që për fat të keq në gjatë momentit të COVID shumë pacient me plot patologji të tjera nuk vinin në urgent, kanë filluar të kthehen prapë në urgent gjithë pacientët e tjerë. Shumë pastaj në normalitet që shikoj duke u hapër këto masat, shoh shumë, të them të vërtetën, shumë njerëz që dalin në rrugë. Janë më të relaksuar njerëzit. Janë më të relaksuar këto ditët e para, kanë dalë jashtë zakonisht shumë njerëz, dhe për se lejohet vetëm, jo vetëm personat, ai 4 milione personave që u kthyen në puna të ndryshme, po lejohen dhe shëtitjet në përparqe me fëmijë, ose dhe që më përpara nuk lejohet. Lejohet jogging që mund të bësh në përparqe, dhe shumë gjëra që më përpara nuk lejoheshin tani janë hapur komplet. Pash kam parë domethënë gjithatë një sensibilizim të njerëzve, me kuptim që nuk shikoj grumbullime njerëzit. Shikoj mund të ketë grumbullime 3-4 persona që mund të jetë e njëjta familje, po personat janë gjithë të distancuar, po flas për Lombardinë. I shikoj persona dhe në parqe, domethënë i shikoj të distancuar me gjithë që mbajnë maska. Shpresojmë që sensibilizimi, domethënë kjo është shumë e rëndësishme që vetë njerëzit të ndihmojnë në këtë. Kanë një pjesë shumë të rëndësishme sensibilizimi i njerëzve në kalimin e kësaj faze. Në kalimin e kësaj faze sa më të mirë. Doktor Gjoni, me qënë se jemi tek pjesa e çlirimit, e rihapjes së jetës edhe në Itali, ne në Shqipëri na bëhet shumë qefi në fakt, sepse ne këtë pjesën që ju thatë që numri çliruar dhe ju e keni sot që për herë të parë ka kaluar numrin e çmuarve aktiv, ne kemi gati 3 javë në këtë gjendje që numri çliruar është shumë i lartë se sa numri të çmuarve, dhe kjo na ka çliruar shumë. Por fakti që Italia po fillon të hapet, pavarësisht goditjes shumë të madhe, kësaj stuhije shumë të madhe që kaloi me numër të jashtëzakonshëm viktimash, konsiderohet shumë shpresdhëmës, shumë pozitiv. Në fakt, kur besohet se në Itali mbyllet situata e kësaj pandemia? Jemi në momenti kur mund të bëhet një lloj përllogaritja? Tani, mbyllet situata, Julim, çfarë nën kupton mbyllet situata? Me kuptim jo më viktima, mos flitet më për të intubuar, do me thonë, me qënë se është thënë që virusi e ka humbur rezistencën dhe kjo është thënë në mos qofsha gabuar dhe një Itali sot, apo jo? Po, jo, është... Dhe mund diskutohet që ata që preken e kalojnë më letë. Po, absolutisht, ka disa koj që flitet kjo, bile se kam dhe mund këtë gjë, ka shumë ekspert që flasin që rastet e reja që po na vinë në spital nuk janë më rastet që ishin në fazën e parë të virusit, që ishin gjithë që na vinin në gjendje shumë më të keqësuar, që kishin nevojë për oksigjenim, derisa kur arrinin në intubim, në reanimacion. Rastet e reja janë shumica e rasteve që izolohen në shtëpi. Mund të na vinë në urgjencë, kalojnë në pjesën e urgjencës që është vetëm për COVID, edhe duke u parë situata dhe në gjendjen e mirë që kanë, kalojnë direkt në izolim domiciliar, që i themin ne, edhe e kalojnë shumica e tyre, e kalojnë në shtëpi. Për të mbyllur komplet reanimacionet, thuhet që shpresa është që fundi qershorit të na sjell, domethënë me jo, nuk do arrim në zero, por se është shumë e vështirë, do kemi një bashkëhetim të virusit dhe për muajt që në vazhdim. Pse? Se duke u hapur këto masat, pikërisht duke u hapur masat, jo duke patur rastet zero, do kemi një bashkëhetim me virusin më afatgjat. E kupton? Rastet e rënda, kam filluar që tani, si që thashë në fillim rastet e rënda, po që këto ka mbi 2 javë që rastet e rënda po ulen në mënyrë drastike. Por rastet të arim, rastet zero infekcioni, mendohet fundi qershorit.
Më shumë për kuriozitet se lexova diçka për Alba Parietin, që e njohim shumë dhe ne këtu në Shqipëri, sigurisht, e cila thoshte se ka kaluar koronavirusin dhe ishte lumtur që gjaku i saj plazma, pra do të përdori për të shëruar të tjerat. Vërtet po përdoret kaq masivisht plazma? Jo, nuk po përdoret kaq masivisht. Me kuptim që është në fazë eksperimentale, është në fazë ka patur shumë rezultate të mira siç si dhe disa ilaçet e tjera kanë patur rezultate të mira, pa arritur, se studimet, për fatë të kejtë si shtemi gjithmon, nuk kanë arritur akoma të evidencë të fort, nuk kanë pse, se numrat janë shumë të vegjel akoma, këshu që nuk kemi akoma evidencë. Në rastet janë përdorur, ka patur shumë rastet të mira, biles, ka patur shumë rezultate të mira. Dhe në Lombardi janë përdorur, dhe në zonën e, ka disa qendra në Lombardi që po e përdorin, nuk përdoret absolutisht masivisht, pse, se, si që tham, nuk dihet akoma sa pjesa e imunitetit të virusit. Me këtim, sa zgjat imunitetit, si janë antikorbat neutral, dim që normalisht do kryojt një imunitet, këte dim, po nuk dim shumë të dhënat e tjera, sa zgjat imunitetit, si e ka imunitetin çdo person, se edhe kjo përshëndet varet nga personat, thonë, thuhet që nga publikën thuhet që jo të gjithë kanë një imunitet dhën personat që janë asimptomatik krijojnë një imunitet e krijojnë një imunitet po jo ai të forca që krijojnë personat që janë asimptomatik. Arrin deri në hospitalizim. Doktor Gjoni, meqense në lidhjen tonë të kaluar dy javë më parë, në mos jofsha gabuar, folëm për fillimin e testimeve masive, sidomos në zonën e Lombardisë, në vendet tonë, në mos jofsha gabuar më shumë se sa në rajonet e tjera. Çfarë ndodh aktualisht? Po vazhdojnë me testime masive, çfarë rezultate ka? Atëherë, aktualisht pristim që të bëj akoma masivisht, po për fat të keq për probleme me privacy, se pritjet që do kemi nga këtë testi janë shumë të larta. Janë shumë të larta se pikërisht për studimet që janë bër imunitetit, këtë testi do na ndihmojë jashtëzakonisht shumë. Por në Itali, po flasë për Italin, në moment testet masive që duhet të fillonin, nuk kanë filluar akoma për probleme me privacy, se gjithë këto teste që do bëjnë, pasaj do analizohen, dhe ka patur një problem me privacy e pacientve, duke bërë gjithë analizime e testeve. Edhe nuk ka filluar masivisht, por ka filluar në shumë krajina, ka filluar çdo krajin ka marrë për shumull testin e saj, dhe po bëhet për personat operatorët sanitar, po bëhet për shumë për gjithë personat polici, karabinë që kanë qenë gjithmonë në kontakt me virusin, kanë filluar, po jo aqë masive sa që pritej në fillim që mendoj të beshin gati 150.000 teste në ditë. Shumë Lombardia ka berë 500.000 teste për të filluar testimin. Por akoma nuk prisim që në fund të prillit të fillonin masivisht, por ka patur këtë blokim legale, po themi, për muhabetin e privacy, se normalisht që kjo është shumë e rëndësishme këtë test për analizat që do bëhen. Dhenë është një test, nuk është thjesht test që personi do identifikohet si person imunizuar, apo jo, po duhet shumë e rëndësishme epidemiologjia, duhet analiza epidemiologjike që do kemi nga këtë test. Kjo, prandaj dhe ju pyta për masivitetin, sepse ka shpresë që këtu të kuptohet saktësisht për mes testeve masive se cila është situata reale. Absolutisht. Doktor Gjoni, si është situata në Milano, në qytet, me qënë se në momentin që filloj të fashite i disi në pjesën tjetër, Milano pati një loj shpërtimi, apo jo? Qëfar ndodhë aktualisht? Jo, në këto momente janë nullur numrat, nuk janë si numrat e para, dhe nga analiza që është bërë nga Instituti i Statistikave, Milano ka patur në Lombardi ka patur vdekshmërinë më të ullët në krahasim me qytetet e tjera, për shembull siç ka qenë Bergamo, Brescia, Cremona, që u goditën në mënyrë të jashtëzakonshme. Bergamo, dy muajt e koronavirusit në krahasim me mesatarën e këtyre dy muajve në 5 vjeçarin e kaluar, ka patur një vdekshmëri mbi plus 585% në krahasim me muajt e tjerë. Po flasim për Bergamo, Brescia ka patur plus 200%, dhe ka patur zona e epicendrës që u godit që në fillim, është zona që është goditur me tërmën në një mënyrë jashtëzakonshme në krahasim me gjithë zonat e tjera. Milanoa si numra infektimi ka patur numrat e lartë, po si vdekshmëri është në vdekshmërin, themi, mesatare italiane. Nuk ka vdekshmërin e atyre zonave si Bergamo, Brescia e Cremona.
Doktor Gjoni, faleminderit. Faleminderit që ishte në këtë lidhje. Faleminderit, ishte doktor Elson Gjoni, drejt për së drejti nga Milano. Do të ndalemi në një hapësirë të shkurtër publicitare, rikthehemi sërish. Mirë, jemi rikthyer tashmë në studio, vazhdojmë të jemi me zotin Erjon Dasho, pas pak do të kemë në lidhje drejt për drejt nga Chicago edhe mjeken Ailda Nika. Ndërkohë që duaja të të pyesja pak zoti Dasho, sepse në një studim të fundit, ose një konstatim më mirë të fundit, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, flitet për rishfaqjen e Kawasakit, një sëmundje që unë me këtë emër nuk e kisha dëgjuar ndonjëherë, po simptomat më herët ndoshta janë parë tek fëmijët edhe këtu tek ne. Realisht, nga çfarë keni lexuar dhe parë nga studimet e bëra, lë koronavirusi sëmundje pasi kalon? Sepse bëhet fjalë për fëmijë që kanë kaluar koronavirusin. Nuk e kam ndjekur këtë aspekt, Për sa i takon fëmijëve, tashmë është provuar përfundimisht që fëmijët janë shumë rezistent ndaj koronavirusit. Mbyllja e shkollave fillimisht pasoi raportin e Ferguson në Angli, i cili hithte hipotezën se fëmijët me të vërtetë, siç e tregoi dhe shembulli kinez, nuk infektohen vet, por kanë potencialin që duke e kaluar infeksionin asimptomatik, pa shenja, mund të shërbejnë si bartës ose si vektor për të infektuar prindrit. Të dhënat e fundit tregojnë që dhe kjo nuk ekziston. Pra, fëmijët nuk kanë rol pothuajse fare në transmetim dhe mund të mendohet gjithsej 2-3% e rasteve të transmetimit të virusit lidhen me fëmijët. Dhe kjo ka qenë arsyeja sepse u mor vendimi që do hapen shkollat në Evropë. Unë kam tre nipër në Suedi, ata kanë shkuar gjatë gjithë kësaj kohë në kopësh dhe në shkollë. Prapë nuk ka patur ndërprerje shkolla asë një moment në Suedi. Suedia ishte në Gjermani tani por i kthehet. Juli, mendimi im, unë e kam ndjekur, edhe ma do puna, por edhe nga kurioziteti shkencor, e kam ndjekur që kur filloj në Wuhan në shtator, kjo si situat, dhe e ndjek hapasapi dhe mundohem të jem gjithmonë, si studimi fundit që të referova pak më parë, mundohem të jem gjithmonë me të rejat më të fundit. Mendoj se kemi arritur në pikën, kur ashtu si kurse bien ato gurët e dominos njëra pas tjetrës, studimi New Yorkut është dominoja e parë që ka rënë, dhe unë mendoj se shumë shpejt studime do i lëmë vend njëri tjetrit dhe do të kuptohet... Do bjene shumë frikra të tjera. Do eliminohet frika, sepse në fillim frika ishte natyrshme. Frika është, unë e kam thënë shpesher, frika është një reakcion i natyrshme njërzor ndaj të panjohurës. Erdi një, hyri një infekcion i ri, fatkeqësisht ishte koronavirus, dy koronavirusët para ardhës, SARS-i dhe MERS-i, kishin një vdekshmëri shumë të lartë, SARS-i 10%, MERS-i 34%. Çështjen e vdekshmërisë, sepse duket sikur në këto kohë gjithkush që vdes nga koronavirusi. Në fakt, sa reale janë shifra, se ka një debat shumë të madhe për këtë, ka patur shumë studiues, njërës të njohur, flasë në botë, në Europë, cilët një pjesë thoshin nuk po jepen shifrat reale, janë shumë të epër, një pjesë thoshin janë të egzageruara, sepse çdo kush që vdes në azile i quajmë ne, në përshpitet moshuarve, automatikisht logaritet si vdekje nga COVID-19. Do ketë një të vërtet ndryshe beson, kur mund të bëhet një bilanc real për të parë se çfarë ka ndodhur realisht? Kur shikon grafikët e vdekjeve tani, të duket sikur situata është e tmerrshme. Pra, është rritur numri i vdekjeve kaq përqind ose aq përqind. Dhe sidomos në zonat e goditura. Unë mendoj se vlerësimi do të bëhet në dhjetor, ose do të bëhet kur çdo vend të ketë kaluar një cikël një vjeçar me epidemin COVID. Dhe aty do të shohim vdekjet e vitit. Statistika më e besueshme që kemi ne në shëndetin publik dhe që është statistika e parë që ka hyrë, janë statistikat e lindjeve dhe vdekjeve. Pra, çdo fenomen në mjekësi fatkeqësisht mund të manipulohet. Si që është edhe rasti vdiq nga COVID-i apo vdiq me COVID. Pra, COVID-i ishte shkaktari i vdekjes, apo COVID-i ishte pjesë e kuadrit përgjithshëm klinik që të shojë një person në vdekje. Dhe çdo statistik... Nga autopsit që janë bërë, deri tani në Itali dhe në vëndet të tjera, ajo çfarë thuhet është që në një përqindje shumë të madhe, vdekja ka ardhur si pasojë e trombozës, MPCS6. Julie,
e vetmja statistik që nuk manipulohet dot është lindja dhe vdekja. Pra, njeriu lind dhe njeriu vdes. Në qoftë se raporton lindjen dhe vdekjen siç duhet, dhe Shqipëria fatmirësisht e ka këtë traditë, dhe vendet evropiane kanë këtë traditë, se fatkeqësisht edhe vendet që janë vende në zhvillim që nuk kanë një regjistër të lindjeve dhe vdekjeve, por në Shqipëri, në Evropë, në Amerikë, flasim, në vendet e zhvilluara kemi një regjistër të lindjeve dhe vdekjeve. Kur të kaloj viti me epideminë e Covidit, do të ulen statisticienët, epidemiologët dhe shkencëtarët dhe do të shikojnë sa ka qenë ndikimi i Covidit në vdekshmëri. Unë mendoj se do të jetë i papërfillshëm. Janë gjasat për të zhvlefcuar këtë virus. Unë mendoj se do të jetë i papërfillshëm, sepse një vdekshmëri prej 0.4 për 1000, saç po e llogarisim ne sot apo 4 për 1000, është një statistikë dhe që për më tepër nuk ndodh në persona me moshë të re, nuk ndodh në persona fatkeqësisht në një teren sëmundje kronike, apo persona të moshuar të cilët edhe një person pasi arrin moshën 80 vjeçare ose 85 vjeçare në Gjermani, ai e ka pritshmërinë e jetës, atë që ne e llogarisim, ai mund të shkojë edhe 105 vjeç, edhe 110 vjeç, por pritshmëria teorike është edhe një vit më tepër. Pra, kur personi arrin moshën, në qoftë se ajo që ne i themi jetëgjatësi në shëndetësi, është jetëgjatësia e pritshme kur personi lind. Pra, kur ne themi që në Shqipëri sot jetëgjatësia mesatare mund të jetë 78 vjeç, do të thotë që një person që lind sot e ka mundësin dhe ka gjasat që tjetoj 78 vjeç. Por një 80 vjeçar sot në Shqipëri, jetëgjatësia teorike, flasim, është maksimumi një vit ose një vit e pak. Pra, kur ne bëjmë logarit në nivel populate dhe kur ne të shikojmë pas një viti statistikën e vdekshmërisë nga të gjitha vendet, mendimi im dhe parashikimi im do të jetë që këto do të jenë pothuajse pa ndikim nga vitet para ardhse. Okej. Okay. Shkojmë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës te Ailda Nika, tek doktoresha në Chicago, është asistent profesore në Rush University të Chicagos. Zonja Nika, përshëndetje. Përshëndetje ju. Faleminderit që jeni ABC News. Çfarë ndodh në Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Aty ku shifra e viktimave është shumë e lartë, por ndërkohë edhe debati për të rinisur jetën është po kaq i fortë. Po ja, unë po e nis pikërisht këtu. Unë sot jam në klinik, duke filluar nga data 4 maj, në qendrën universitare ku unë punoj, klinikat u rihapën për procedurat e tjera klinike edhe vizitat e tjera për te COVID, i cili kishte pushtuar hapsirat e spitalit të qendrës universitare deri më tani. Kjo tregon se numri i të shtruarve në spital apo pacientëve që janë aktualisht në spital është në rënje. Dhe kjo është një tregues shumë i mirë, të paktën për shtetin e Illinoisit ku unë jam momentalisht. Vërtet, Shtetet e Bashkuara kanë numërin më të lartë, absolut, në botë, me rreth 1.200.000 raste dhe me numërin më të lartë të vdekjeve. Por Shtetet e Bashkuara janë shumë komplekse, shtetet janë shumë të ndryshme, edhe 1/3 e qoftë të rasteve apo edhe fataliteteve janë përqendruara në zonën e New Yorkut, New Jersey, dhe disa zona tjera të mëdha urbane, një ndër cilat është edhe Chicago, por kjo ka të bëjë me strukturën e popullsisë të këtyre vendeve. Gjithashtu, do më thënë, numri i rasteve dhe fataliteteve është i koncentruar në clusters, në grupime, aty ku koncentrimi i ekspozimit dhe i popullsisë është shumë i lartë, si në shtëpite të moshuarve, apo në shelters, në vendet ku, do më thënë, strehohen njerëz pa shtëpi dhe gjëra të tjera, të cilat kanë ndikuar fort në rritjen e numrit, qoftë të rasteve apo dhe fataliteteve. Ndërkohë që ka filluar edhe mjekimet pak ndryshë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Remdesivir, më duket e kishte? Remdesivir. Do të mbaj mend emrat e ilaçeve normalisht, po aplikohet masivisht? Në fakt, faleminderit që e stole Remdesivirin në vëmendje, për arsye sepse
disa ditë më parë kur rëndesi biru aprovua nga NDA për mjekimin e COVID-19, ishte shumë zhurmë në media, u gjendë më në fund u zbulua mjekimin që do të kuroj COVID-in e të tjera, gjë e cila është një speculation, sepse nuk ka trajtim për këtë virus, nuk ka trajtim, këta pacient janë shumë smurë dhe në stadet në cilat përdoret rëndesit njërë është herët për të thënë, dhe më thënë cili do jetë rezultati. Në këta pacient, dhe më thënë, ka një stuhi imunitare, ka një sër faktores, ata janë me shumë probleme tjera shëndetësore komplekse, dëgjova që po diskutuje me profesorin edhe trombozat, cilat janë efekte anësore të përgjigjes të organizmit, kështu që rëndesit njërë është një nga medikamentet e skemave të mjekimit, po kurse si është kura apo trajtimit. Nuk është definitivit, pra nuk është aji që e kuron në mënyrë përfundimtare. Në gjitha të rëndesit njërë përdoret masivisht, do më thonë në pacientët që janë me COVID në stadet cilat ka nevoj për të qënë në spital apo në reanimacion edhe për primarje drejtuar e për skema trajtimi të avancuara ku përshjet edhe remdesivir. Gjithashtu janë duke bërë me qindra studimet tjera edhe për shumë u këtu në spitalin ku unë punoj, në jemi duke studuar një medikament tjetër, tocilizumab, i cili nuk është i aprovuar, po është duke përdorur masivisht, është ndërkohë që remdesivir është një antiviral, ky medikament për cilë unë po flasë është një imunomodulator, dhe më thëmë përpichet të moduloj përgjigjen imunitare e cila mendohet që ka të bëjmë me sulmin e virusit në organizmin e njëriot e tjera. Kështu që janë shumë skema mjekimi duke përdorër edhe një nga këto është rëndesivir, për gjithë se si unë do isha një qik më e vëmëndshme në terminologjin që përdoret, sepse nuk është ajo përgjigja. E qartë. Ndërkohë me qënë se Oxfordi duket se po ndes fishekzjarët për gjetjen e vaksinës, ka filluar madje edhe prodhimin, pa u aprovuar ende vaksinat, shka në bënd besojmë se i ka të dhënat shumë të mira, shumë pozitive për këtë, do të thot që ndoshta vjeshta do të nasjel një aprovim dhe një fillim të vaksinimit të populatës në masë? Qëfar thuhet në Shtetet Bashkuara të Amerikës, ku dhe aty punohet gjithashtu për vaksinë? Po dhe këtu, po gjithsesi janë shumë linja veprimi duke punuar në mënyrë të njëkohshme për zbulimin e vaksinës dhe nuk dihet se kur ajo do jetë se gatshme. Ne jemi optimist, dhe më thënë, shumë shpejt, po gjithësia e do marrë kone dur, besoj fundi i vitit është një nga opcionet më optimiste në lidhje me këtë. Nuk jam shumë e sigur sa i përket vaksinës. Më shumë do thoja që duke u rritur numëri testimeve dhe duke u rritur përqindja e popullsisë ekspozuar dhe numëri rasteve, dëshojmë që dekshmëria është në ullje. Pacientët të cilat kanë pasur fatalitete në planin më të madhë janë njërës të murë me shumë probleme shëndetësore, këtu në Shtetet e Bashkuara janë kryesisht ato shpresat. Se po aprovon Zoti Dasho ndërkohë në studio, po më thot që e shikon edhe aty kështu, sepse duket gati-gati se jemi në një fazë ose në një pjesë të skenarit që pëndose një ka gjë në gjitha vëndet e botës. Jo, studimi New Yorkut, Juli, vërtetoj që rreth, ose vlerësoj, se rreth 2.7 milion persona në New York në 27 prill kishin kaluar infekcionin dhe kishim 12.000 vdekje. Një vdekshmëri 0.26% ose 4.5% për 1.000 banor. Pra, bëjmë fjalë për një vdekshmëri që është shumë me ullët nga ajo që ishte kishim frikë në fillim. Dhe normalisht, stina e verës, me ullje, me rritjen e brishtësis virusit dhe forcimin e imunitetit, do të sjellë pa diskutimin e situatën. Ndërkohë, doktor Isha... Ndërkohë, ajo që do shtoja, jam shumë dakord me profesorin, ajo që do shtoja është që përveç strukturën e shoqërisë amerikane, numri më i madh i fataliteteve, rreth 30% në New York, po mbase edhe më i madh në vendet tjera, për shembull në Boston, gjëja që mund kishte arritur edhe në 50%, është pikërisht në këta pacientët e përqendruar në shtëpitë, pleqshve, për shembull, apo në shtëpitë të moshuarve, pra ajo që tham pak më parë.
Dhe një nga shtresat e tjera më të prekura është edhe ata që kanë një ekspozim të lartë ndaj virozave, si punonjësit e shëndetësisë. Për shembull, këtu ku punoj është një qendër spitalore me rreth 15.000 punonjës. Dhe 15.000? Po, 15.000. Jeni 15.000 punonjës aty? Po. Dhe nga statistikat e fundit të djeshme, rezultoi se ishin edhe 2% të prekur. Dhe kjo presupozohet, domethënë, në një vend ku ekspozimi është shumë i lartë. Me rritjen e numrit të testimeve, besoj që numri i të prekurve nga COVID-19 do vi në rritje dhe kjo do bëjë të rivlerësohet vdekshmëria, e cila besoj do jetë me ullët. Megjithatë, ka filluar është zhvleftësuar pak koronavirusi në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pra ka rënë ajo pjesa e panikut madh të fillimit të frikës, po shihet më me normalitet? Po, patjetër që po. Megjithatë, është politika është në qendër të vëmendjes, sepse kjo pandemi po përdoret masivisht për politika sociale. Këtu në shtetin e Illinois është një shtet demokrat, guvernatorët edhe ata që janë në krye të shtetit janë duke u përpjekur të mbajnë masa të forta të shtrënguar, ndërkohë që ndjehet presioni social, ndjehet nevoja për të rihapur ekonominë, për të rihapur vendin. Që ta sqarojmë pak edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, meqense aty shtetet vendosin secili për vete, normalisht nuk i urdhëron dot Trumpi të gjithë, edhe aty janë të ndarë në republikanë dhe demokratë. Domethënë republikanët lirojnë masat, ndërsa demokratët vazhdojnë pak më konservator dhe i mbajnë të mbyllur apo jo? Po, pa tjetër, është një disnivel shumë i lartë, do më thënë, dhe për të rikthyer pyetjes tënde, po niveli i angthit ka rënë, duke njohur më mirë virusin, janë akoma shumë panjora në lidhje me këtë, po shihet gjithmonë më tepër që, do më thënë, tani në këto momente, mënyra e menaxhimit është ristrukturuar një farë mënyre, kështu që nuk ka nevojë për masa kaq të shtrënguara. Kur mendohet se rihapet plotësisht jeta në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, si do të thotë rikthimi i qarkullimit lirë shumë i fluturimeve i gjithçkaja? Këtë e kam të pamundur ta them për arsye se pikërisht meqense janë prezantuar tre fazat e skenarit hapjes ndaj apo akoma s'ka vendim. Janë disa faza, po çdo shtet është në fazën e vet, kështu që është e pamundur të thuhet, të flitet për gjithë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ajo që do thosha unë është që gjithmonë duke njohur më tepër këtë virus, duke qenë më të familiarizuar me të, besoj që edhe mënyra e menaxhimit do jetë më e mirë në vijim. Doktoresha, faleminderit. Faleminderit, Juli. Faleminderit për këtë bisedë. Më lërë, me që se kam rastin, këtu sot është dita e infermierve dhe unë do doja me gjithë shpirt të uroja gjithë infermieret, cilët janë heroin të vërtet, në vijën e parë. Ne urojmë dhe ne. Ka, faleminderit. Ne urojmë dhe ne. Faleminderit edhe që na e kujtove. Faleminderit. Është dita botërore e infermierve sot. Faleminderim pa dyshim për gjithë infermierët, se realisht mjekët pa dyshim janë në vit parë, po infermierët janë ata që merren me gjithçka me pacientin. Unë i qaj pjesë më të rëndësishme të sistemit shëndetësor infermierët, realisht, dhe kam patur fatin... Edhe më të keq paguarit pasaj, po kjo është që tjetër. Nuk ka rëndësi për pagesën, po unë mendoj, po ka rëndësi pa tjetër, po që unë i qaj si pjesë më të rëndësishme të sistemit shëndetësor infermierët. Infermierët, unë kam patur fatin e mirë të bashkunoj me infermierët të shkëlqyer, dhe vetëm në sajtë infermierëve kemi ngritur programin e telemjekësis para 10 viteve. Në merita për ngritin e programin telemjekësis, i takon një grupi infermierës të shkëllqyër që kemi patur. Dhe ne kemi infermierë shumë të mirë në sistemin tonë shëndetësor. Doja të trajtoj edhe një pik të fundit, doktor. Ato që përmëndi doktor Salabanda më herët, që në vëndet e Europës lindore, pavarësisht se na këthen që komunizm kërë e themi këshu, po ideja e vendeve të Balkanit, e pjesës lindore të Europës, virusi është sjellë ndryshe, e ka pasaportën ndryshe, tha doktor Salabanda. Shumë letë, nivelli vdekshmërisë shumë i ullët.
Këtu hynë shumë faktor që janë duke u, janë hipoteza. Se na pëlqen shumë se miq kemi imunitet. Janë hipoteza, janë hipoteza. Dhe në fillim se që fol, unë nuk isha në Shqipëri në atë kohë, po se që fol për gjenet pelazge, e cila mua më më zhdukur më tepër si një shaka në fakt. Por tashmë për shembull është vërtetuar që personat që kanë kryer vaksinën kundër tuberkulozit, ka diçka, do nuk mund të themi tamam pellazge, por është një haplotip, është një tipar gjenetik i caktuar që mendohet se ka luajtur rol, por duhen studiuar. Këto janë thjesht amëndësime që bëjmë ne, unë nuk kam qef asnjëherë kur flas me amëndësime. BCG-ja, vaksina e tuberkulozit, mendohet se ka luajtur rol në mbrojtje dhe mendohet se e ka forcuar imunitetin e personave dhe janë ato efektet anësore, po të mira që vaksina, ose efektet e pa parashikuara pozitive të vaksinës së tuberkulozit. Mendoj se, për shemë, kur analizojmë Italinë e Veriut dhe Italinë e Jugut, një profesor shumë i njohur italian, i cili punon në Amerikë, tashmë, bënte një analizë shumë interesante dhe thoshte Milanua, me atë rjetin e saj të lidhjeve të fuqishme ndërkombëtare dhe rjetin shumë të madh të shkëmbimeve brenda për brenda Milanos, kishte komplet një tjetër natyrë, po ta krahasosh me Sicilinë, ku ka më pak kontakt me botën tjetër, ka më pak kontakt edhe vetë italianët kur thon veriu dhe jugu e konsiderojnë sikur është shteti vetë. Kjo është edhe Evropa lindore. Pra unë do ta shikoja më tepër se sa tek elementet gjenetik, do ta shikoja tek elementet e sjelljes, tek elementet demografik. Në Shqipëri për shembull ne patëm shumë rajonet Shqipërisë që patëm një rast ose dy raste dhe pasaj epidemia u fashit. Pse? Sepse aty nuk ka këto... Ose rastet zero. Kemi rastet zero, pra kemi situata dhe këto situata flasin që ana sociale luan shumë rol dhe ka luajtur rol pa diskutim, në krahas shtuar dhe vaksinës BCG dhe shtuar edhe elementeve të tjerë që janë në studim përfshirë dhe gjenetikën. Nëse përmendëm jugun e Shqipërisë, Saranda. Saranda nuk ka asnjë rast deri më tani, shpresojmë mos të ketë deri në fund. Saranda është nga qytetet që ka shkëmbime të jashtëzakonshme me Greqinë. Shpërthimi i epidemisë në Greqi ishte shumë i fortë. Juli, unë kam thënë dhe herën e kaluar që kam qenë i ftuar në studion tuaj. Unë kam një komplet një parafrim tjetër ndaj epidemisë. Unë nuk mendoj se ne në Shqipëri duhet të këshim patur këtë loj parafrimi, pra parafrimin ku të përpiqemi të kemi raste zero. Për mua nuk ka kuptim në kushtet e Shqipërisë këtë loj parafrimi. Ne duhet të synojmë që virusi të përhapet në mënyrë të kontroluar, të përpiqemi ashtu si kurse e tha edhe doktor Sallabanda, të kryojmë imunitetin e grupit, që deri sa të dali vaksina është e vetëmja rrugë që kemi për të mbrojtur populatën, dhe ta kryojmë të imunitet duke mbrojtur ato tre grupet vulnerabël, që unë i përmenda disa herë, po asë njëherë nuk është keqë të i përmendim, të moshuarit, personat që e prekur nga sëmundje kronike dhe personelin mjekësor. Pjesa tjetër, mosha e re e populatës, nuk ka asnjë të keqe, që ne dhe nuk duhet tani, nuk duhet hynë ekonomi që nuk është fusha ime, por ekonomia na dhem të gjithve. Tani në një ekonomi të shkatruar, ka vlerë që kishim dhe mbajtëm rastet zero në Sarandë, po shkatruam ekonominë. Për mua kjo nuk për mua do neve do vepruam shumë mirë që e mbyllëm në mars, por bëm gabime që këtë mbyllje dhe këtë e mbajtëm në mënyrë të palogjikshme dhe në prill dhe vazhdojmë akoma. Për mua, pra, Shqipëria... Pra, po thoni që duhet mbajtur ato 2-3 javët e para dhe pasaj fillon po, të shqyrimi. Po, sepse normalit. Kjo është qëllimi karantinës. Ka dhe një ide tjetër, ato që u tallëm gjithë, kur e tha Boris Johnson, por që realisht në mjekësi njihet, shkenca e një, faktin që e mira është një pjesë e mira popullsisë, ta kaloi për të krijuar imunitetin përfundimtar. Kjo ka qenë që në fillim, kjo u kuptua, se që kur dolën për pjeket për vaksinën, i ka drejtuar Bill Gates në fakt, shumë njerëz e kanë anë atë muar, unë e pëlqej jashtëzakonisht dhe e vlerësoj shumë rolin e tij që ka patur në gjithë këtë histori dhe në përgjithësi ndaj sëmundjeve infektive. Bill Gates e parashikoi dhe tha do duhen të paktën 12 muaj, ndoshta edhe më shumë që të krijohet të prodhohet vaksina. Nuk mund të rish në karantinë 12 muaj duke u përpjekur dhe duke pritur sa të prodhohet vaksina. Pra, e u bë e qartë që në fillim, që nga dy taktikat, që ishin taktika e zhdukjes infeksionit, që po e eksperimenton Zelanda e Re, për mendimin tim gabim, apo taktika e lejimit të përhapjes të kontroluar,
taktika e lejimit të prapjes kontroluar është taktika fituse në raport me këtë infekcion. Ka ka shumë kjo u bëdhe tek ne apo ja? Nuk u bë tek ne, sepse tek ne u kaluar, u përpoq, tek ne nuk u bë asnjë në fakt. Kjo ishte një gabim strategjik, tek ne nuk u bë as e suprimimi, nuk u bë as prapja e kontroluar. Kujtoj plumbi peron që thoshte gjithmonë përpiqemi që të jetë kurba sa më e sheshtë në mënyrë që të arrim ta përballojmë. Tani në Shqipëri nuk ka as kurba, as Shqipëria don bëri u përpoq ta kontrollonte në mënyrë të egzageruar. Dhe tani jemi në situatën që me të vërtet kemi një duhet do dalin këto testet e antitrupave që përmendi dhe zëvendës ministria dhe unë i pres me shumë kërshëri të dalin, do të shikojmë se sa përqindje popullatës kemi të ekspozuar. Në qoftë se kemi një përqindje të ulët të popullatës e ekspozuar, për mua kjo nuk është një faktor pozitiv, për mua faktor pozitiv do të ishte që ne të kishim sa më shumë njerëz që ta kenë kaluar infeksionin, të kenë krijuar, të kenë krijuar imunitet dhe mendimi im është unë nuk ndryshoj nga ky qendrim. Unë mendoj se popullata shqiptare dhe të gjithë bota nuk ka zgjidhje tjetër. Ne do të jetojmë me këtë virus për një kohë të gjatë. Ky virus, si jetojmë edhe më shumë. Po ky virus hyri në popullatën njerëzore, do të qëndrojë gjatë. Ne kemi rreth 200 patogjen që shkaktojnë virozat e stinës. Tani do kemi 201, kjo është shaka sepse nuk janë 200, janë afërsisht 200. Pra ky do jetë pjesë e grupit patogjenëve që shkaktojnë virozat e stinës. Sa më shpejt të fitojmë imunitet, aq më mirë është. Dhe fakti që ky virus nuk ka akoma, nuk ka të vdekshmëri të tmerrshme që menduam në fillim, po ka një vdekshmëri shumë të ulët, të mbrojmë derisa të krijohet vaksina, personelin mjekësor, të moshuarit dhe personat me sëmundje kronike. Po mbrojtëm këto tre kategori, le ta lëmë virusin të përhapet në popullat, të krijoj imunitet popullata dhe t'i kthehemi jetës normale, sepse ekonomia nuk mund të shkatërohet për të luftuar me një armik imagjinar. Faleminderit. Faleminderit doktor Dasho, faleminderit që ishit në studio. Kjo ishte byroja për mbrëmjen e sotme. Mirupafshim.